Të dashurit e mi, Islami është më i larti dhe asgjë nuk është mbi të. Këtë të vërtet e ka thënë profeti Muhammed, paqja e bekimi Allahu qofshin mbi të dhe mbi familjen e tij. Vet Islami e ka vërtetuar sot këtë të vërtet, e cila do të vazhdojë të qëndrojë në të ardhmen.